Lidhja Europiane për ndryshim ka akuzuar sot BDI-n për bllokim të gjitha investimeve në vendbanimet shqiptare. Sipas deputetit Fadil Zendeli, vetëm për të mbetur në pushtet, nga BDI-ja janë të gatshëm t'i lënë të pazhvilluara dhe t'i varfërojnë edhe më tepër vendbanimet shqiptare, të bllokojnë të gjitha investimet e mundshme dhe të gjitha paratë e buxhetit t'i dërgojnë vetëm në komunat maqedonase. Gjithë deputetët e BDI-s në bashkëpunim me deputetët LSDM-s, VMRO-s, Aliancës për Shqiptarët dhe Levicës dan parafërsisht 1 miliard denar. Fuajtëse për të gjitha komunat, kryesisht ato të LSDM-s dhe VMRO-s, por votuan kundër ndarjes së projekteve në dy kryeqendrat e shqiptarëve, në komunën e Tetovës dhe në komunën e Çajit. Imagjinoni, BDI dhe partitë tjera shqiptare në pushtet, vazale ndaj LSDM-s, bllokuan 15 milion denar për komunën e Tetovës për realizimin e projektit i cili parashikon që në lumin Shkumbin të vendosen rrethoja mbrojtëse dhe rregullimi i shtratit të lumit. Deputet shqiptar të pushtetit të nështrua ndaj partive maqedonase nuk bështetën dhe projektin e komunës së Çajirit në vlerë prej 12.700.000 denar me të cilën parashikohet rikonstruimi i rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit atmosferik dhe fekal në lagjen Dijon të Çajirit. Që opinioni ta ketë më të qartë nga 1 miliardet parafësisht denar të mbetura nga buxhetit të parealizuara, të cilët ju ndahen komunave, në bazë të numrit të popullsisë komunës së Tetovës dhe komunës së Çajirit, do duhet t'i takonin parafërsisht 1.5 milion euro. Por edhe pse për dy projektet e lartë përmendura, këto komuna kërkuan shumë të vogël, dhe ato parafërsisht dikundi 450.000 euro. Deputetët e BDI-s dhe partnerëve të tyre në pushtet nuk ua shpërndan edhe këto mjete. Paramendoni, derisa pushteti shpërndan mjetet të mbetura të buxhetit në gjitha komunat në vend, BDI bllokon dy projekte në dy kryeqendrat shqiptare, në Çajir, prej ku e ka zaventës kryeministrin e parë Artan Grubi, dhe në Tetovë, prej ku është ministri i financave Fatmir Besimi. Kjo është fytyra e vërtetë e BDI-s, e cila është e gatshme që të gjithë investimet t'i bëjë në komunat maqedonase, mangje edhe të bashkunoj me ata të cilët vazhdimisht e quajnë si e keqja e shtetit, vetëm për të mbetur në pushtet. Zgjedhjet do të vinë së shpejti dhe me çfarë fytyre BDI, Artan Grupi, Fatmir Besimi dhe të tjerët do të dalin dhe do të kërkojnë votat të shqiptarëve në Tetovë dhe në Çajir, tha Zendeli.